Në gjarja e pazakon të e denoncuar pak ditë më par nga familjarët e të vetvarurit të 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 zogu në fshatin Valikardh të njësis administrative zërqan në bashkin Bulqiz, për hapjen dy herë brenda 40 ditëshit të varrit të tëndjerit, ka kohë që ka dhënë në lëvizje grupin hetimor pranë komisariatit të policisë Bulqiz dhe prokurorinë e Dibrës. Pista kryesore si pas grupit hetimor është gërmimi i vendit të prehjes të tëndjerit të zogu nga kafshët e egra pasi është konstatuar se thelësia e hapjes e varit nuk ka qenë në parametrat e kërkuara por familjarët e të ndjerit Zogu nuk e besojnë të hipotez të hedhur nga grupi e pasi si pas tyre ata e kanë gjithur varin të shpartaluar dhe me plaka të ndjera jashtë, plaka betoni këto që nuk mund të levizen nga kafshët e egra. E në erda, shme pa, ishte halakat komplet vori. Po, kështë ndalë plakat për koka e në Familjarët e të vetvarurit e të mund zogu kërkojnë bitë gjitha nga organet kompetente shtetërore që të vërtetojnë nëse i afermi i tyre që kanë dëruar jetë, egziston më në ato varra po jo, gjë që do t'i jep të fund të mjaf dilemave. Gjithës si, e e dibrës po jeton dhe në pistat të tjera që mund të kënquar në dëmtimin e varit e të ndjerit zogu me sënim zbardhjene plot të kësa njari e të pasakont në qarkun e dibrës.